Përshëndetje, gjithçka është gati. Jemi në ditën e dytë të audicioneve amerikane i pari në lajme. Shumë të rinj të reja janë jashtë, po mblidhen aktualisht për të marrë pjesë në këtë audicion të hapur për të gjithë ata që duan të bëhen gazetar, për të gjithë ata që duan të provojnë veten se si dhe deri ku mund të shkojnë për të bërë pjesë e këtij spektakli. Juria po bëhet gati për të qëndruar gjatë gjithë ditës për të dëgjuar të gjithë ata që kanë dëshirë të marrin pjesë dhe kanë ardhur për të qenë pjesë e këtij talent show të parë në Shqipëri. Tani, do të presim vetëm pak minuta sa po të filloj dhe ne do të jemi këtu për të marrë dhe emocionet. Çfarë ndjejnë ata, pse vinë këta të ri dhe çfarë shpresë kanë. Je gjurnaliste. Je gazetare. Prezente. Speaker, solo. Në Shqip, në Shqip. Ka problem. Unë shumë Milena Hoxha. Po? E kam filluar shumë shpejt botën e televizionit. Faktikisht, aktualisht, jep lajme në televizionin shqiptar, por tek pjesa e mëngjesit. Wow. Lajmi më i keq që ke dhënë dje? Lajmi më i keq që dhe dje, cili ishte? Më i keq që kam dhënë dje, në fakt nuk kam pasur lajme të këqija, për shkak se televizioni shqiptar ka vetëm lajme politike. Cili ishte lajmi politik më i rëndësishëm i ditës dje? Më i rëndësishëm i ditës djeshme ka qenë mos gaboj një takim që kishte bërë kryeministri, po se mbaj mend tamam. Takimi i kryeministrit është lajmi më i rëndësishëm politik, mendon. Po të paktën mua, unë këtu bazojmë gjithmonë tek pjesa e kryeministrit. Bën lajme apo vetëm prezanton lajme? Jo, përgatit vetëm kronika... prezantoj faktikisht, për arsye se nuk kam pranuar vetë jam gazetare e terreni. Pse? Po, kam pasur shkollën, nuk kam dashur të ndrejtë. Eliana, si, perke sei qui? Përse ka ardhur këtu? Për qenë speaker e lajmesh. Ma ke diferenca që esere speaker ad Agon e speaker a TVSH? Po, që dalim kam i disë? Po, të thëmë të drejtë, në para punës duhet provoj vetën time. Një, duhet të ndryshoj studion, edhe kjo mund tjetë një arsye tjetër. Të ndryshoj studion dhe thot që më skema të ngjyrë politike ku jam tani aktualisht. Pastaj njeriu duhet të provoj për më mirë, unë sem se Agoni është një televizion goxha prestigjioz sipas meje. Do me thënë ti nuk do të pasurosh performancën tënde televizive dhe me të qenurin gazetare. Do të mbetesh speakere. Po, për qenë sinqert. Lajmi ti lexon në prompter apo po, në prompter, në prompter. Në prompter. Në qoftë se ti prishet prompteri gjatë lajmeve? Apo ti lajmin duhet ta lexosh përpara, gjysmore përpara, duhet të aftësosh. Do të thënë ti në qoftë se fiket prompteri i ke në memorie të gjitha e ke përmendsh? Jo. Jo. Sepse s'ka qenë detyrim kjo, po në qoftë se do të ishte detyrim pastaj. Ja, më thuaj lajmin e parë të dieshëm, të mbrëmshëm. Ose të fundit që ke dhënë dje që ta e kem e mbajmë. Ose më të freskët. Jo, nuk e mbaj mend. Nuk e mbaj mend. Okej. Sot kush është lajm për ty, kush është lajmi që e çuar që në mbjes? Cili lajm të ka ngelur në memorie, në mendje? Në memorie? Ish nga sot, nga mbjesi. Nuk është se më ka ngelur në një gjë në memorie, por kryesisht janë takime të ndryshme që janë bërë. Sot s'ka asnjë takim. Më përpara. Sot nga ora 7 e mbjesit kur e çuar ti deri tani. Çfarë është lajm për ty? Çfarë është lajmi? Lajmi është një informim mbi atë çfarë ka ndodhur, një informim tek publiku, deformim me realitetin, ndoshta ndonjëherë. Deformim me realitetin është lajmi për ty. Jo në në kontekstin e televizionin e duhur, Perfekte për çfarë thon. Jo të gjitha dashuritë janë me shikim të parë. Ka disa lloj dashurish që vijnë rrugës. Shpresoj ta gjesh dashurinë për lajmin. Faleminderit. Okej. Okay. Ecco qua, mikrofonin dhe mikrofonin tënde. Ato, cominciamo a fare la domanda più difficile. Vai, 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 vai. Che è barra, tu che è viola e barra. Tu, tu lo sai che è la capitale, qual è la capitale del Kosovo? Hai di Sicilia e Scorchitelli. A fare il microfono. Allora possiamo continuare. A te il punto va a Più su. Po? Ingegnere agrar. Andi. Flet dhe turqisht? Pak. Kuptoj, komunikoj turqisht. Ai është ky rëndëri. Italisht anglisht diçka më mirë. I, sendas. Të është ky rëndëri. Është bulduk. Është burdum, burdum, burdum. Kapitale de la Turquia? Kryeqyteti i Turqisë. Ankara. Bravo, bravo. Dhe është Istanbulin pak, ha? Mi piace. Dhe është Istanbulin. Kapitale, mi piace. Stava dicevo ista, ista e Ankara. Kapitale kulturale. Bravo, bravo. Andi, ti qënke me eksperiencë televizive, në disa televizione, ma dje... Më testamente. Do të ndalem pak e një interviste Mastrojani që më kam frimzuar, e pash një dokumentar këto ditë dhe thoshte që ajo që kam peng nga jeta është një uthim,
tim dhe çfarë mund të zbuloj rrugës, domethënë akoma me kamper, akoma si. Je duke udhëtuar akoma? Se jo, një program që pata rastin të udhëtoj, një program me udhëtime nëpër Shqipëri, pak a shumë me formatit Mela Verde, Lina Verde, dhe aty domethënë kemi zbuluar origjinën e Cabernet Sauvignonit, që është diku këtu afër, pak kilometra më tutje në një fshat midis Ndroqit dhe Cabernet Sauvignon. Po, Cabernet Sauvignon shqiptar që quhet Sheshi Zi. Fshati Shesh. Dhe ku ky është lajmi Antibicës, le themi, ekskluzive, Antibica ka gjetur origjinën e Cabernet Sauvignon. Ishte në fakt një kolegu i mandi që ka studiuar në Itali që ma sugjeroi, ishte apo ti u ndodhe në vendin e dur, kohën e dur. Pran personave të dur. I dashur, ti vazhdon të jesh në punë tani? Për momentin shkruaj, shkruaj i frymzuar nga tregimet e Dino Buzzatit te Corriere della Sera. Dhe në fakt kam gjetur edhe unë një portal ferri si gjeti ai atë ferrin në tregimet e tij aty afër në selitën e vogël nga dilet për diku pra, tjetër domun. Shkruan letërsi. Si quhet ai libri më i famoz i Dino Buzzatit? Afroj pa mikrofonin. Si quhet libri më i famshëm i Dino Buzzatit? Il deserto dei tatari. Në shqip, në shqip. Shkretira tatare, po. Me vetë. Okej. Come si chiama il primo ministro turco? Si quhet kryeministri turk? Afro ke në qendër, lutem. Tayyip, a un Erdogan. Tayyip Erdogan. Cili është problemi më i madh që ka sot Tayyip? Ose në histori si do shkruhet pas shumë vitesh? Si një njerëz që solli mirëqenien ekonomike apo si një njerëz që shkeli hapur të drejtat? Ke e bardha, Afro ke e bardha aty. Po ti japim Tayyipit atë që i takon Erdoganit për pjesën e shkeljes së drejtave të intelektualëve të rinj turk që ndron. Kam informacione se i vllai jeton atje në Istanbul dhe për pjesën e që hoqi zerot nga lira turke, edhe kjo është një arritje, ëh. Kështu që mendoj që t'i japim Cezarit atë që i takon Cezarit. Në çështë do bëhet një kronik në Turqi dhe do të çoni me Mimoza Picarin për bërë një kronik në Turqi lidhur me këtë fakt. Kë do intervistoje, kë do takoje dhe si do ta ndërtoje? Shqiptarët e Istanbulit. Shqiptarët e Istanbulit. Po. Sa e mirë. Po, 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 po. Andi. Andi vetëm se unë do të lutesha shumë. Po. Je kështu i ndrojtur në jetën e përditshme? Vënde, vënde. Ju më, në jetën e përditshme i, po në punë, në punë, si e pa, në jetën e përditshme... Në fakt, gazetaria më ka hequr ndrojtën, kjo është e vërtet. Qatë ka hequr gazetaria? Më ka bërë më komunikues dhe ka hapur... Pas ke qenë i bret fare, do më thënë. Po, si piktor, si... Oke, poja është, po herën tjetër do të jesh djalë, dita do të nxirësh aty, dakord? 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 Do të dalësh merë dhe rrih ndo njëri njerë, fillo me këtë, mise kështë. Dakord, edhe... Dakord. Hajde më. Ishe i marrë, edhe unë duket sikur zbrita me një lloj parashute, po... Le, le, këtë poetizma të ando, hajde hym tem, hym tem. Në kodrat e këti, midis ndroqit dhe... Si ishe i erë, si ishte aty? Se ti e me eksperiencë këtë gjitha të vjetë gazetarë. Prap ishe i ndrojtur si erë në parë, Artion, më më dhëmë, si duket e emocioni fillimit që nga... Hajde këtë imi që kamerë si erë, se këputi mishë kameramani aty. Dijo, më thuaj njerë, që apyti shku për qëndruan, dose normalisht, dersa e din që je gazetarë, kalojnë dhe pyllje më spesifike, besoj. Më pyten për një nga kronikat që kam bërë dhe harrova t'i them edhe jam pishman ose jam penduar që se të regoa kronika parë ka qenë Fletoria ose Lista dhe Shqiptarve dhe kam qenë ke dyqanxhiu i lagjes edhe aty kur të regoa Fletore ishte personazhi dhe atë fillova punë me Fletore dhe mendoj që pak ka ndryshu dhe para 12 vjetë. Tani pyllje tjera kishte? Ardita, Ardita është ajo që bërtet më shumë nga të gjithë. Më pyten për kryeqytetin e Turqisë. Dhe i thasha nga raja, po nga ana kulturore mendoj që është Stamboli, siç mendoj që është Firenze apo Venecia për Italinë. E pas ke komplikuar shumë situatën, të uroj shumë suksese. Faleminderit, rrofsh. Okej. Fiori. Fiori. Prezentati. Prezentou. In Shqip. Përshëndetje, më quajnë Fiori Dalipi, vi nga Pogradeci, jam maturante në gjimnazin Muarem Çollaku, kam zgjedhur të studioj lëndët shkencore, matematik, fizik të avancuar, por letërsia dhe artet kanë qenë gjithmonë pasioni im. Jam pjesë e qendrës kulturore rinore, punoj si moderatore e eventeve të ndryshme në Pogradec me bashkinë e Pogradecit dhe me zyrën arsimore. Jam 18 vjeç siç e thash dhe ëndra ime është të jem pjesë e botës të televizionit. Si, çfarë do të bësh ti në televizion, më thuaj? Së pari, të luftoj për të drejtën dhe lirinë e fjalës. Kjo është ajo çfarë mua më pëlqen. Një media e lirë, jashtë korrupsioneve të partive dhe jashtë politikës, një media e lirë ku çdo njeri të thotë fjalën e tij dhe një revolucion mediatik. Revolucion mediatik?
Si ta bësh këtë gjë? Pa ma shpjegoj një herë. Do ulesh në studion e lajmeve, të kanë dhënë lajmet, si ta bësh ti ndryshimin? Ndryshimi fillon nga vetja. Po, çfarë do bësh? Ndryshe, Fiori. Çfarë do bëj ndryshe? Së pari të gjithë kemi një idhull edhe një model nga i cili nisemi. Mendoj që të shprehësh të drejtën është gjithmonë gjëja më e mirë dhe duke parë se në Shqipëri gjithmonë televizionet janë bazuar në krahët politik të themi dhe Agoni është televizioni i parë që nuk e ka këtë lloj. Është i pavarur. Është i pavarur. Është një televizion i pavarur, ai është ajo çfarë mua më pëlqen tek Agoni. Dhe për këtë mendoj që revolucioni mediatik do ta sjellë Agoni, edhe pse jo edhe unë pjesë e Agonit. Qual è la notizia che ti ha colpito questa mattina? La notizia che ti ha bërë më shumë përshtypje sot në mëngjes. A Tirana. Quando hai acceso la radio, ho letto il giornale o ho acceso la televisione? Perché hapur televizionin, radion apo ke lexuar gazetën? Të them të drejtën, sot në mëngjes jam zgjuar dhe jam nisur për tek Agonin. Nuk kam pasur mundësi të dëgjoj lajme, po mendoj që lajmi më i rëndësishëm është pjesëmarrja ime këtu. Scusa Fiori, ti faccio questa domanda. Ti faccio questa domanda. Bravo. Ti faccio questa domanda. Tu vieni a fare un provino po vieni këtu për të dhënë un talent sul giornalismo. Bi talentet në gazetari. La mattina ti svegli në mëngjes zgjohesh e non leggi le notizie? Dhe nuk lexon lajmet? Isha e përqendruar më shumë tek vetja. Çfarë do të jepja sot këtu? Kështu që mendoj që besimi im në vete është i mjaftueshëm për të nisur një karrierë le të themi diku edhe nuk duhet të influencohem nga të tjerët. Come si chiama il primo ministro albanese? Chi e ka emrin kryeministri shqiptar? Edi Rama. E quello prima? Po i para ti? Sali Berisha. Kush është prokurori i përgjithshëm i vendit? Jam jashtë politikës. Do të thotë dy të parë që thënë. Një moment. Prokurori i përgjithshëm është një figurë politike në Shqipëri? Po. Është figurë politike. Dhe institucioni prokurorisë është një institucion politik apo i pavarur? Supozohet të jetë i pavarur, po ne dimë shumë mirë si funksionon Shqipëria. Si funksionon? Kush është problemi më i madh që ka sot Shqipëria? E dua me një fjali, jo me tre. Problemi më i madh që ka sot Shqipëria është politika. Qeveria. Qeveria. Mhm. E dashur ti do doje të bëje televizion, po? Sigurisht. Do të bësh gazetaren në terren, do të bësh speakerën apo do të bësh moderatoren? Çfarë do lloj të jetë nevojshme për revolucion? Fiori ti je shumë, më thën, nuk po të them e vogël, po je e re. Do një e re për më pëlqen që ke këtë kaq pasion për televizionin, për lajmin, do ta bësh atë, do të ndryshosh, bësh një revolucion, por un kam parasysh që ti do vazhdosh të rritesh, do jetosh gjatë, do kesh impenjime të tjera përveç se të punosh në televizion me për këtë ëndrën tënde. Se do të flisja ndryshe nëse ti do ishe 25 vjeç sot. Do kishe mbaruar dhe do të zgjidhe një pasionin tënd, një rrugën tënde. Ke për të bërë një shkollë akoma. Se nëse un ty do të them që ti je, ose mund të bësh, mund të jesh Amerikania e parë në lajme. Çdo bëje ti? Nëse unë do të thoj që ti je përqen Amerikania e parë në lajme. E para. E para. Është mundësi e shkëlqyer dhe do të fillojë nga puna. Jo, çfarë do bëje ti me jetën tënde? Me jetën time? Po. Do t'i përkushtohesha kësaj mundësie që më ofrohet. Po shkollës? Shkolla sigurisht. Në orën 8:30 nuk të u marr mungesat. Po ashtu edhe në shkollë. Po. Po gjithsesi do gjej gjithmonë ka një rrugë zgjidhje. Okej. Okay. E dashur Fiori. Ne do të po. Po. Do të lajmërojmë ne. Do të thonë faleminderit. Ai mos e humbit shpresën fare për asgjë. Dakor të dashur? Però per essere prima sulla notizia. Por për të qenë i pari në lajm, devi studiare di più. Duhet të studiosh më tepër. Vaj. Patjetër. Okej. Okay. Faleminderit. Një paparac është një fotograf i aftë të kapi gjërat më kryesore tek një personazh dhe të shfaqi ato pa patur idenë se personi që po fotografon është në dieni. Kam vënuar me firmat e huaja që kanë ardhur në Shqipëri me lojrat e fatit. Unë shkova tek Top Channel-i për te Big Brother-i, bëra një intervistë aty dhe kur më pyetën më thanë që mund të shkosh me në një vend për folse sepse qen ke më mirë për të folur, se ndoshta nuk përcjell emocionet e publikut, se ty s'të bë kanë përshtymje, thanë as kamera, s'të bëjnë përshtypje as njerëzit. Nga që puna që kam bërë ka qenë me shumë njerëz dhe nuk më bëjnë me vërtet përshtypje ato gjërat që e thjesht e shifja që këto lekë që u lekan këtu do të bësh në shkolla, do të ishin bërë rrugë. Mendova të hapja një emision me temë sociale që shfaqemi një si vend luksi që hapen aty, bëjnë si bosa shumë dhe ndërkohë që njerëzit e tyre mund të vuajnë për bukë ku i kanë në përrethe apo edhe në Tiranë apo kudo. Unë mendoj se një gazetar duhet të përshkruaj realitetin që ndodh, thoj gjithmonë
ngjarjet që ndodhin çdo ditë, të përshkruaja jetën reale të çdo individi, gjenje. Quhem Anisa Hysa, aktualisht jam studente në vitin e dytë bachelor në Fakultetin e Drejtësisë. Kam përfunduar gjimnazin tek Asim Vokshi për 4 gjuhë huaj, anglisht, gjermanisht, spanjisht dhe italisht. Në periudhën e gjimnazit gjithashtu kam qenë antare pranë zyrës Bashkimit Evropian, ndërsa në këto momente, përsa i përket edhe lidhje me degën që po studioj, jam avokate vullnetare pranë zyrës ligjore për qytetarët dhe për gratë të pambrojtura. Lexoj shumë faktikisht, jam shumë e prirur duke qenë edhe nga dega vetë që studioj drejtësia dhe na intereson shumë që të jemi gjatë gjithë kohës me lajme, të dimi informacionet e ndryshme, qoftë edhe me ligjet që dalin, me dekretet, me të gjitha në tërsi. Kështu që lajmet janë një pjesë shumë e rëndësishme për ne studentët e drejtësisë. Kan kaluar pothuajse 5 orë gjatë ditës së sotme me audicione, me njerëz të cilët garonin mes tyre, kishin emocione i pam së bashku, por ka ende shumë të cilët presin për t'u vendosur përpara juris. Sajmiri, Alessio Vinci dhe Sonila Meço tashmë kanë marrë pak pushim. Do të hanë diçka dhe më pas do të rikthehen sërish për të vjuar audicionet me të rinjtë dhe të rejat. Më shumë në fakt janë të reja dhe shumë më pyetën pse ke veshur të njëjtën bluzë, është seria e dytë, është dita e dytë audicioneve. Pse jemi të njëjtën bluzë? Unë vendosa t'ja them të gjithëve aktualisht në këtë transmetim. Kam veshur këtë bluzë sepse dua t'u jap të gjithë të rinjve kurajo. Pikërisht ky është edhe motivi. Atëherë, tashmë për pak çaste fillojnë sërish audicionet. Ne do të kthehemi pas pak. Antoine Hoxha. Antoine Hoxha, shkrimi pas ka Antoine. Kam vite që nuk shkruaj në dorë. Dhe që po? Gjithka elektronike. A, shkruaj në këtë tastier, po, kuptova. Ah, quindi quando vai a fare prendere appunti li porti il computer dietro. Però con delle mascinime merda computer me vete. Antoine. Come si quali sono le prime 5 lettere della tastiera? Si la ti ha pens grama de parata tastieres. È intelligente questo ragazzo. Antoine, vous parlez français? No. Merdi, Antoine è un shumë i bukur. Vjen nga këngëtarit Maria Antoaneti erdhi ju këtu aksaj, por s'ka më. Jo, është shumë interesante sepse përshkruani ambicit tuaja. Ka thënë, shkrimi është pasioni im. Po shkrimi me të cilin e ke shkruar. Ah, komplimenti. Urime. Komplimenti. Është per uno, guarda qua. Shkrimi e dora ime. La calligrafia, capito? Che dobbiamo fargli? Calligrafia. Ci vai, shikojeni calligrafin, s'kemi çepin. Antoine, çfarë ke studiuar? Kam studiuar ekonomi, financë në Firenze. Oh, kolegë. Antoine, ke studiuar ekonomi dhe financë. Më jep një lajm ekonomik. Atëre, Dow Jones-i ka rënë 2 pikë për shkak të... Në Shqipëri. Dow Jones-i... Okej. Banka Credins është kotuar kohët e fundit në bursë dhe parashikohet që të... Parashikohet që të japi një... Antoine, me këtë buxhet shteti, me këtë situatë borxhesh, me këtë kotimi në bursë është... Më sugjeron një pyetje Alessio Vinci. E ke bërë ti këtë pyetje? Ata kanë thënë komo si dishin albanezët. Se nuk e di se si thuhet shqip. Ç'të thot TVSH në shqip? Tatimi i vlerën e shtuar. Është Çfarë është tatimi i vlerës? Tatimi i vlerës është një sinifikim anke televizioni albaneze, no? Është taksa që paguan konsumatori final për prodhimin e produkteve që ai fiton. Që është saksonila? Jo, e dita i që nuk është i saktë, sepse tatimi i vlerës shtuar është nga fjala vlerë shtuar. Diçka më shumë se prodhimit. Në zinxhirin e prodhimit. Është koncept më gjatë. Megjithatë, nuk jemi këtu për të testuar njohuritë në ekonomi dhe financë, por me tatimin e vlerës shtuar ka patur ca lajme këto ditë fundit me abuzimin që është bërë. I ke ndjekur këto lajme, ndjek lajmet e natyrës ekonomike, interesohesh? Sigurisht. Lajmet kanë qenë mbi faktet se shumë persona kanë menjanuar pagesën e TVSH-s me manovra ndërmjet doganave apo dhe jo prej tyre. Jo, jo, ku ma gjen? Kanë bërë të kundërtën. Jo, jo, jo. Kanë përfituar. Kanë marrë TVSH-n në emrin e një tregtie të një përshitje fiktive. Përshitje fiktive. Kanë marrë para. Për shkrapë. Antoine, çfarë do të bësh ti? Ma thuaj pak se akoma nuk e kam kuptuar. Çfarë do të bësh ti në Agon Channel? Atëherë un adhuroj gazetarinë në kuptimin që adhuroj njerëzit e çmendur të jetojnë, ku nuk i gjen nëpër zombit e zyrave, ushtria, njerëzit që digjen dhe duan të jetojnë, dhe ata mund ta gjesh vetëm në ambientin e gazetarisë.
kjo është dëshira ime. Do të vush gazetarin e terrenit, përveç frigoriferit, çfarë doje të eksploroje, të dilje më një herë tani, për të bërë një kronikë të bukur? Mund t'ju sugjeroja rrjetet e informatike të ministrive apo të zyrës tatimeve, që janë shumë thjeshta për t'u dekriptuar dhe për t'u hakuar. Një person si unë do të deklaron të këtë hapur, që këto rrjetet thyen kollaj, ndërsa personet e tjerë mund thjesht vithin informacione dhe dokumentat sensibël dhe t'i publikonin apo t'i shisnin. Kjo është diferencën dhe mjetë meja dhe një hakeri. Pra, du t'ishtë interesi publika e që do prevalon të në të rast. Pikrisht. Diskutibile me rrështë poste e qëtë. E diskutushme, por përgjigja është e pranushme. Kemi dhe rastin e Snowden që u kandiduar për çmimin Nobel, edhe pse është i diskutueshëm. Po, sepse i shërbejon një interes më të madh. Po pra, po është akoma terren i diskutueshëm, ende nuk është i ndar. Nga informohesh për zhvillimet e ditës? Çfarë lexon? Shikon televizor, internetin, nga informohesh? Nga e ke burimin? Gjithmonë nga interneti. Gjithmonë nga interneti. Dhe blogjet më të rëndësishme që gjendën online. Ti mund ta kesh brenda atë pjesën tënde që e kupton që ti mund të bësh pjesën e gazetarisë ekonomike. Po këtu nuk e dhe atë, kupton? Dhe unë jam në këtë më dyshe, Alesio po kështu. Sonila nuk e di. Jo, më dyshe. Prandaj po pyes gjithkohë. Jo, thashë, më thënë që s'ke do të bëj. Prandaj po pyes gjithkohë sepse dhe unë Antuen kam një më dyshje të madhe. Ti ke shumë të drejtë kur thua unë vij këtu që të bëhem gazetar. Do ishte më thjesht ti ishe qenë më dobët se ka që thoshim jo, edhe jo, edhe nuk ka, kupton? Sigurisht mund ta thoni jo me plot gojë. Jo, jo, po e prandaj nuk je për kë joja, kupton? Po dhe po nuk je. Prandaj isha kështu i tulatur isha. Sepse ke dhe një kështu lehtësi të papërballueshme të qenies, duhet ta themantojnë e merr me një lehtësi që je shumë english në ato që bën. Do të thënë ke një ti japim një ta them literalisht një forse, ë? Një pjo, pjo themi në çip. Non sono disposto a mandarlo a casa perché abbiamo tenuto persone che aspettar su smetta. Quindi noi prenderemo un po' di faremo sapere di poi sono già anche da Makeisha in prima notizia. Ka mundësi që të jesh dhe ti tek i pari në live. Po nuk dhe në ekonomi më sonë live ishte kështu nuk ka terma, një ekonomist duhet të ketë terma përqindje, inflacion, ne apo jo. Edhe çfarë mirë, jo, edhe çfarë, domethënë disa përgjigjet aty më pëlqyen, që ta jam i gatshëm të hyj, shkoj e bëj. E bëj, domethënë është një lloj gatishmërie, ka në departamentin e informacionit dhe tipa të tillë, ti je i bindur. Nuk janë të gjithë gazetarë stofi, ë? Ka gjithmonë në çdo departament informacioni ka tipa të gatshëm shkojnë kudo dhe fillon aftësia, skills, mund të thuhet. Mas dy herë të vajtë të thotë kapitari. Ti A me devono convincermi nei primi 5 secondi. Mua duhet të më bindin brenda 5 minutave të para. Kolpi del fulmine si jema. Vediamo. Next. Lajmi është të transmetosh çfarë po ndodh rreth çfarë do të ja transmetosh sa më mirë publikut. Un kam dëshirë të krijoj një emision, nëse do të më jepet mundësia. Si të them për të varfrit që të ndihmoj jo vetëm në financiare, po në çdo lloj mënyre. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ky është edicioni i lajmeve, ky është edicioni qendror i lajmeve i orës 7. Nga e ke mësuar për këtë audicion? Ka një javë duket se ka dalë në kanalin, është duke u transmituar në kujtes, dhe faktikisht ka vetëm në javë që unë një Agon Channel. Dhe fakti që më ka bërë shumë përshtypje, gjitha programet, gjithë moderatorët, gazetarët, e tjere tjere. Unë kam bërë këtë rrugë dhe sot gjindem këto. Shpresoj të rrujë sukses, shpresoj të ishë pjesë e stafit tonë. Përshëndetje, unë jam Ermira Cacaj, jam nga Deçani i Kosovës, jetoj në Prishtinë, jam në studime. Pavarësisht faktit që studioj edhe punoj, mbaj dy punë, punoj në televizionin First Channel dhe njëkohësisht punoj si agjente në një call center. Përvoja ime ndoshta një vjeçare në televizionin First Channel më ka bërë që të kem vetbesim dhe të marrë vendim që edhe sot vi këtu edhe me të vërtetë po ndihem shumë mirë, shpresoj që gjithçka të kaloj mirë. Kam përgatitur vet materiale, kam bërë vet emisionin, një farë mënyre kam qenë edhe redaktore programit mëngjesit. Po kam dalë disa edhe kam marrë edhe intervista, por me kalimin e kohës ne jemi bërë moderatore të studios, ndoshta kemi pas ato të tjera cilat na i kanë bërë materialet të terrenit.
Do të përgjidhja vlerat shtakin për disa arsye, por arsyeja më e thjesht, ndoshta për gjithë ata cilët jetojnë në Kosovë, ndoshta edhe për juve, nuk e di se sa jeni, keni dëgjuar lajmet e fundit që ndodhin atje. Ka ndodhur, ajo ka thënë se liberalizimi i vitit do të ndodhë, liberalizimi fali i vizave të Kosovës do të ndodhë në vitin 2013, shtu që do të pyesja se kur do të ndodhë liberalizimi i vizave, pavarësisht faktit se dikush ka thënë se nuk do të ndodhë në 2013-ën. Atëherë po të pyes, për çfarë ke ardhur? Për audicion normalisht. Dhe pse mendoni se duhet konkuroni me të tjerë që nuk punojnë? Po, thjesht, nuk është të thonë që po punove nuk duhet konkurosh. Ishte çmimi apo pjesëmarrja në këtë talent show? Normalisht gjithë thonë pjesëmarrja, po të dyja bashkë. Në këtë kohë që është shumë e vështirë të gjesh punë, unë e di vetë se kam ndruar pafund televizione dhe më së fundit paktën jam në Agon Channel. Nuk e di për ju, një kontratë një vjeçare në Agon Channel çfarë do thotë? Nuk është shumë e rëndësishme për mua. Faktikisht un punë kam. Jeni në punë. Po. Shumë mirë, për mua ishte e rëndësishme. Për mua jo. Radio, a lavorato. Niveli shumë Jenny, lartë e në informatik. Gent. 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 Ok. Prezentati. Prezentou. Po, quhem Gent Muratoj. Vinë nga qyteti Burrelit. Kam mbaruar arsimin e lartë për inxhinieri informatike. Ka 14 vite që punoj drejtues emisionesh në Radio Mati, një radio lokale në qytetin e Burrelit. Është e vërtetë që televizioni i vret yjet e radios? Urdhra? E kundërta. Është e vërtetë që radio i vret yjet e televizionit? Nuk e mendoj. Nuk e mendoj, okay. A tu kono vai radio masti që sem pelagoma? Po ti kur shkon në radio gjithmonë për typ çamçakiz? Jo. Toglie la bocca. Mund ta toli. Nuk e di ku ta lëshoj. Te la metin taska. Vërtet gjë. Tani provini kola gomë në bokë. Do bëhet provimet me çamçakiz në gojë. Që do ta vini në xhep. Që do thotë ta mbajmë dorë? Në xhep. Okej. Okay. Mirë. Apo sa e futën, ndoshta ke mos e ke akoma me shije, ke. Sa e futën gjinofë, e harxhove kot. E harxhove kot. Ti bursh të Come si chiama il presidente degli Stati Uniti? Si e ka emrin presidenti i Shteteve të Bashkuara. Obama. E il nome di battesimo? Po emrin e pagëzimit. Nuk e di. Presidente della Francia. Presidenti i Francës. Nuk e mbaj mend për momentin. E di që është përfolur shumë kohë të fundit, po. Por çfarë është përfolur? Për një skandal që quhet ai që unë nuk mund ta quaj skandal për një problem që ka pasur. Shëndetësor, le të thotë. Një problem familjar që nuk mendoj që duhet të interesojnë kaq shumë njerëzit për të, po nice. Mi dici quali sono i 4 paesi confinanti con l'Albania? Cilat janë 4 vendet që kufizohen me Shqipërinë? 4 vendet Greqia, Maqedonia, Kosova, nëse do ta quajmë. Jo. Me Shqipërinë? Si, si, come no. Duhet të ngasmo. Do të vërt dyshimin. Do të rikomincë nga kapa, lash të thëjë. Rifillon nga fillimi, lëre e saj mirë. Oj, manka unë. Greqi, Maqedoni, Kosovë, Malizi. Gjenë, qëfar do të bësh në televizion? Qëfar do të bësh në Agon Channel? Ideja e pjesëmarrjes time në këtë audicion është të bërit të një emisioni më tepër me njerëz të thjeshtë. Pra, ta shohim botën në këndvështrimin e një njeriu thjesht, jo në intervistat me deputet, me kandidat, me gjërat e natyrës se janë bërë çik, jo se janë pa interes, po janë të shumë. Mund të bësh lajm me të. Nuk nisin edicionet informative me. Shoh më tepër sa lajm, domethënë. I pari në lajme quhet ky program. I pari në lajme ndoshta unë nuk jam ai domosdoshmë ai për këtë punë, nëse është problemi për lajme. Dakor. E dashur të përshëndesim, falenderojmë që erdhe. Ju falenderoj që patët nerva të forta të sa ka problematike, nuk duro dot njëri. Unë mendoj që nga që janë shumë jashtë normalisht që edhe do rishin gjithë. Bëhet të bezdisshëm. Jo, e dashur, kemi kohë. Ka shumica njerëzve, besoj. Unë përshëndes ty dhe gjithë qytetin e Burrelit. Përshëndes. Falenderoj që erdha. Io non supporto un nuk i duroj dot njerëzit që përtypin çamçakës. Por sekondo me lui ha letto americano. Por sipas me ai ka lexuar amerikan aty dhe ka menduar se po të përtyp çamçakës do duken sikur. Ndërsa unë kam ishte nervoz. Ishte shumë normal. Personazh që një radio, përderisa përdor radio, do thotë shfaqjen e ka të vështirë prej natyre. Shikoj, më ra ke unë legj amerikan. Nuk është se dikush lexon aty amerikan dhe pastaj fillon të mendon se nga një radio, nga një dhomë është. Ja
pra kemi ardhur dhe në fund të ditës së sotme, mbi 50 të rinj dhe të reja erdhën, konkuruan. U vun përballë juris, juria dha opinionet e saj, mendimet e tyre, patën diskutime, patën debate, patën edhe nga ata të cilët mbetën të zhgënjur, absolutisht të shumë të madje ishin ata që ishin të zhgënjur për çka prisnin. Por kjo ishte dita, kjo është gara, këto janë audicionet. Nesër do të kemi sërish një ditë të re me të tjerë të rinj dhe të reja, të cilët duan të bëjnë pjesë e këtij talent show. Dhe do takohemi sërish së bashku nesër.